Kryeministri Albin Kurti fajsoj atmosferën e freksimit dhe shantajit nga Beogradi për pjesmarjen e ullët në zgjidhet lokale të 23 prilit. Vetëm 3.27% e popullësis që jeton në 4 komunat verjore të Kosovës dollën për të votuar, pas tirjeve të listë të Serbë dhe Beogradit për të bojkotuar procesin. Fushota e egrë e Beogradit zërtarë e cila u ekzekutua edhe nga elemente kriminale në teren në veri të Kosovës, pa dyshim se ishte një fushat e shantajit, feksimit dhe e kërsnimit, e cila përpasoj pati daljën e ullët të qytetarve. Kurti premtojnë bështetin e ekzekutivit për kryetarët e rinë të komunave veriore, të cilat me sfidave kryesore me të cilat u duhet të përbadhen, kanë përmendur qasje në ndërtesat komunale, Kjo pasi shumica e tyre gjende në objektet e njëjta me organet e përkoshme që punojnë si pas sistemit sërb. I kemi 4 kretarë të rritani. Uh, Unë uh, u auroj fitore në tyre, ju dëshiroj punë të mbarë dhe në të njëtën ko zëtojmë që qeveria Republikës Kosovës uh, do t'i mbështes e do t'i ndihmoj. Uh, janë kryuar kushtet që shërbimet publike, funksionimi i uh, sistemit, dhe qëndrushmëria e institucioneve të rezultoj në mirëqenje më të mirë për të gjithë qytetarët pa dalim. Sa kaqë presidentja e Kosovës Vjosa Osmani akuzoj Serbin se po angazhojt vazhdimisht dhe haptazi për të penguar në bajtin e zjedhjeve në Kosovë, qasja e Beogradit si pas Osmanit, bjendesh me frimën e marveshjes për normalizimin e raporteve, dhe si e tjil duhet të kundërshtohet nga e gjithë botat demokratike.